Pro përshëndetje për gjithë, veçanë se tani është shpallja e gjykimit, do të qëndrojmë të gjithë në këmbë. Të akuzuarit Dardan Krivoça dhe Arber Sejdiu, me shënime personale si në shkresa të lëndës, janë fajtor, sepse i akuzuarit Dardan Krivoça me datë 21 gosht 2021 në banesën e ti në rrugën Ramadan Regjepi në Ferizaj, në intervallin kohor nga ora 10:14, deri të nesërën me datë 22 gosht 2021 në ora 14:23 në mënyrë mizore e privën nga jeta të njerën Marigona Osmani me të cilën ka qenë duke bashkjetuar në atë mënyrë që gjatë 2 ditëve resht në vazhdimësi kohë pas kohë me vetë dhije ndërmerë veprime të dhunshme posa që resht të rënda ekstreme ndaj saj duke goditër në kopë të drurit në gjyrë të zesë në pjesë të ndryshme të trupit duke i shkaktuar mendime dhe dhimbje të mëdha fizike dhe psikike, ku nga pasojt e kësoj dhune ekstreme të shkaktuar nga goditit, shtypja apo përplasja nga një mjet të fort dhe të rënd mbretës, shkaktuar vdekja të ndjerës Marigona Osmani, e cila ka ardhur si rjedhoj e politraumës për katsesh lëndimeve të shumë feshta, ku politrauma dhe vdekja ka ardhur drejt pës drejti nga asfiksia mekanike, si dhe shoku hemoragjik dhe traumatik, të cilat janë pasoj e gjakderdhjes së jashtme dhe gjakderdhjes së mbreshme, nga thyrjet e ashtë të nofëllës së pështme, thyrjet e brindve, djathas dhe majtas, klavikullës së majt, unazave të qavës, gjakderdhjes epidorale dhe subdorale në pjesën e pasme të trurit të madhë dhe në trurin e vogël, këputje parciale e palcës së kurit në qavë dhe të njëjtën, me ndimin e të panderit Arber Sejdiu e dërgoj në spitalin e përgjeshëm në qërën dhe emergjente në Verizaj dhe largohen nga të. Me të cilat veprime ka krye veprën e penale vrasje e rënd, nga neni 173 paragrafi 1, nën paragrafi 4 të kodit penal të Republikës së Kosovës. I akuzuri Arber Sejdiu, me datë vend dhe kod të përshkruar sëndi dispozitivin e partë të këtia gjykimi, me dashje i kanë ndihmuar të akuzuri Dardan Krivoça, të kry veprën penale të vrasjes së rënd nga neni 173 paragrafi 1 nën paragrafi 1.4 të kodit penal të Republikës së Kosovës, në atë mënyrë që fillimisht kontakton përmes telefonit dhe takon në qytet, pastaj së bashku kthehen në banesën e të akuzuarit Dardan Krivoça, i cili ishte duke bashkëtuar me tani të ndjerën Marigona Osmani dhe me dashje ndërmerr veprime duke i krijuar të akuzuarit Dardan Krivoça kushte për kryen e veprës penale në atë mënyrë që përderisa i akuzuari Dardan ishte duke ushtruar dhunë fizike posaçërisht të rënd ndaj të ndjerës Marigona, i akuzuari Arber hyn në dhomën ku ishte ndjera, ku aty i njëjtë hyn dhe del disa herë dhe gjatë gjithë kohës bisedojnë me Dardanin. Pastaj shkon te dera e hyrjes së banesës dhe provon se është dera e mbyllur me qes, si dhe përmes vrimës së derës së hyrjes së banesës shikon të përcjell gjendje nëse ndonjë nga banorët është duke ndëgjuar apo lëvizur aty pari, e cilat veprimi i njëjtit gjatë qëndrimit në banesë i përsërit në mënyrë të vazhdueshme her pas here për të imenjanuar pengesat, dhe gjatë gjithë kohës së akuzuarit Dardan ishte duke ushtruar dhunë fizike ekstreme te ndjera Marigona, po ashtu i njëjti disa herë del nga banesa për të blerë gjëra ushqimore për të akuzuarit Dardan dhe për vete, ku edhe nga videoincizime vrejtëse gjatë gjithë kohës së qëndrimit në banesë, i akuzuri Arber dhe i akuzuri kanë biseduar me telefona dhe njëkësisht kanë biseduar në mes veti, ku edhe qëndrimi ti gjatë gjithë natës në banesën e të akuzuri Dardan të regon qëllimin e ti për të indihmuar të akuzuri Dardan Krivoça në kryrën e veprës penale, me të cilat veprime ka kryrë veprë penale, ndima në kryrën e veprës penale vrasje rëndë, nga neni 173 paragrafi 1 nën paragrafi 1.4 lidhër me neni 33 të kodit penal të Republikës Kosovës. Konform neni 363 paragrafi 1 nën paragrafi 1.3 të kodit
të procedurës penale të Republikës së Kosovës, ja huzurit Dardan Krivaça, lirohen nga akuza për veprën penale dhunimi, nga neni 227 paragrafi 4, në paragrafi 4 për e këne, lidhur me paragrafin 1 të kodit penal të Republikës së Kosovës, të përshkruar në dispozitivin akt akuzës, me që me asë një provë të vetme, nuk është dhe vërtetuar si akuzori ka kryer këtë vepër penale. Gjithashtu, konform neni 363, paragrafi 1, në paragrafi 1.3, të kodit të përzuës penale të Republikës së Kosovës, i akuzori Arber Sediu lirohet nga akt akuza për veprën penale ndim në kryin e veprës penale dhunimi. Nga neni 227, paragrafi 1, në paragrafi 4.1, lidhëm me paragrafi 1 dhe neni 33 të kodit penale të Republikës së Kosovës të përshkruar si në dispozitiv të akt akuzës, me që me asë një provë të vetme nuk e zvërtetuar si akuzori ka kryer këtë vepër penale. Andaj, gjykata, në bazë të neneve të lartësekura, dhe neneve 4, 7, 17, 29, 33, 38, 20, 21, 22, 69, 70, të kodit penal të Republikës së Kosovës, dhe neni 365 dhe 366 të kodit të procedurës penale të Republikës së Kosovës, të akuzorit Dardan Krivaça për vepër penale vrasje e rënd, nga neni 173, paragrafi 1, nën paragrafi 1.3, të kodit penal të Republikës së Kosovës e gjykon me dënim me burgim të përjetshëm, në të cilën dënim i llogaritet edhe koha e kaluar në paraburgim nga data 24/08/2021 e tutje. Të akuzuarin Arber Sediu për veprën penale ndihma në kryen e veprës penale vrasje e rënd, nga neni 173, paragrafi 1, nën paragrafi 1.4, lidhur me neni 33 të kodit penal të Republikës së Kosovës e gjykon me dënim burgimi në gazate prej 15 vitësh, në të cilin dënim i llogaritet dhe koha e kaluar në paraburgim nga data 22/08/2021 e tutje. Të dëmtuarit Valteti Osmani dhe Muhabet Osmani për realizimin e kërkesë pasurore ligje uzohen në kontest civil. Obligohen të panderit që në emër të shpenzimit të obligimit penale, se cili të paguajë shumën nga 400 lira, si edhe në emër të kompenzimit të viktimëve të krimit të paguajë se cili shumën nga 50 lira, të gjitha këto në afat prej 15 ditës nga dita e plot fuqishmërisë së këtij aktgjykimi, i cili ka përfiluar raportin e autopsisë dhe në dëshminë e tij të vënë në këtë gjykatë vetëm sa e konfirmon vdekjen në mënyrë mizore të ndjerës Marigona Osmani, i cili përveç tjerash ka deklaruar se vdekja e ndjerës ka ardhur si pasojë e lëndimeve të shumë festa që ndryshe quhet si politraumë, të cilat lëndime kanë ardhë si pasoj e dëmtimit të organeve vitale trupore, e që të gjitha këto lëndime kanë qenë të shkaktuar nga mbjetën mbrece, pa teh dhe maje, dhe ka konfirmuar se të gjitha këto lëndime të ndjerës janë shkaktuar për së gjalli. Së e përket mekanizmit të dhembjeve, eksperti mjekologjor dhembjet i kanë darë në tri grupe, në dhembje posaçërisht të rënda, dhembje të rënda dhe dhembje të lehta. Dhe në bazë të lëndimeve të cilat i ka psuar ndjera, eksperti mjekologjor ka deklaruar se ajo ka pasur dhëmbje posaçërisht të rënda dhe dhëmbje të rënda. Andaj, trupi gjykues vlerëson se në këtë rast mizoria është e pakontestueshme. Duke vendosur lidhur me llojin dhe lartësinë e dënimit, gjykata ka vlerësuar të gjitha rrethonat lehtësuese dhe rënduese në kuptim të neni 69 dhe 70 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Gjykata për të akuzuarin Dardan Krivaça rrethona lehtësuese nuk ka gjetur, ndërsa se rrethona rënduese gjykata mori parasysh shkallën e lartë të përgjegjësisë penale, rrezikshmërisë shoqërore të veprës penale, intensitetin e lartë të dëmtimit të vlerës së mbrojtur, siç është e drejta në jetë e cila garantohet me Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe me konventa ndërkombëtare të cilat janë të zbatueshme drejt për së drejti në vendin tonë. Se rrethon tjetër se vepër penale i panderit ka kryer me paramendim ndaj antarit të ngushtë të familjes tani të ndjerës Marigona Osmani me të cilën ai ka qenë duke bashkëtuar. Pastaj rrethon tjetër e rënd është mosha e reje të ndjerës, e cila vetë sa i kishtë arritur moshën 18 vjeqare. Pastaj mënyrën dhe rrethonën të cilat është kry vepra penale në mënyrën më barbare, me privimin gradual nga jeta në një ambient të mbyllur në banesë ku ndjera ka qenë krejtësisht e pambrojtur. I panderi ka qenë edhe me pari dënuar me gjykime
të shumëta të formës të prejnë, për vepra penale të natyrave të ndryshme. Andaj, të gjitha këto veprimet të panderit në unitetin e tyre të regojnë shkallën e lartë të pjesmarjes dhe shkallën e lartë të dashjes në kryin e veprës penale, ku nga kje vepër penale janë shkaktuar pasoja të rënda në familjen e të ndjerës dhe në shkaktuar shqecimi madhe dhe tek qytetarët e Republikës e Kosovës. Gjykata duke analizuar rrethonat të përgjeshme për matje e dënimit, për zbutjen e zashpërsimin e dënimit kuptim deri 69 dhe 70 Kodit Penal të Republikës Kosovës, vlerëson se në rastin konkret janë përmbushur kushtet e parapara me nenin 41 për shqiptimin e dënimit me burgim të përjetshëm ndaj të akuzorit Dardan Krivaça, i cili dënim është në përputhje me shkallën e lartë të përgjegjësisë penale të panderit dhe me peshën e veprës penale, si dhe me intensitetin e vlerave të mbrojtura të shoqërisë, për faktin se veprat penale kundër jetës dhe trupit gëzojnë mbrojtjen më të lartë penale juridike. Trupi gjykues dhe të akuzurit Arber Sediu nuk ka pranu kualifikimin juridik të veprës penale në bashkëryrje, vrasje rënd, si që është garkuar me akt akuzën e përgojnë të shtetit. Pasi që nga vjersimi provat e administruar gjatë qërtimi gjyqësore konstatoj se në veprimit të akuzurit Arber Sediu manifestohen të gjitha elementet objektive dhe subjektive të veprës penale dhe një endimës në kryin e veprës penale të vrasjes rënd, nga nenin 173 paragrafi 9 paragrafi 1.4 lidhur me nenin 33 të Kodit Penal të Republikës Kosovës. Andaj, duke u bazuar në dispozitat e nenit 359 paragrafi 2, sipas së cilës gjykata nuk detyrohet me propozimin e përgojit të shtetit lidhur me kualifikimin ligjor të veprës penale, trupi gjykues pas vlerësimit të gjitha provave të administruara ka bërë rikualifikimin e veprës penale të cekur më lart nga bashkëryerja nga nëjni 39 i Kodit Penal të Republikës Kosovës në vënjën e ndimës, nga nëjni 33, për të se vepër trupi që kose shpallë vajtor dhe i shqiptoj dënimin e parapar me letë. Gjykata është bindur se me dënimin e shqiptuar dhe të arrije qëllimit dënimit dhe kuptim të nëjni 38 Kodit Penal të Republikës Kosovës. Në parandalimet dhe akuzurve për kryen e vepër penalin dhe ardhmen, dhe do të ndikoj si preventive përgjeshme për personat e tjerë që të përmbohen nga kryerja e vepra penale. Ndërsa sa i përket pjesës liruze të ekzekimit për të akuzurin Dardan Krivaça për veprën penale dhunimi, nga neni 227 paragrafi 4.9 4.1 lidhur me parnet KPRK-s, për të cilën pretendon prokuroria se ka kryer akuzuri, gjykata gjatë qytetit gjyqësore me asnjë provë të vetme nuk ka arritur të vërtetojë se njëjtë e ka kryer këtë vepër penale. Raporti autopsisë i datës 23.08.2021 sqaron shkakun e vdekjes dhe sqaron në detaje dëmtimet e të ndjerës Marigona Osmani, por në asnjë mënyrë ky raport nuk ka përcaktuar se viktima ka qenë e dhunuar seksualisht. Po ashtu as nga teknotat e ekspertit një kolegjor të ndëgjuar në shqyrtim gjyqësor dhe as nga teknotat e të shmitarve, si dhe asë nga vidojnë qizimet nga kamera e sigurisë brenda banesës së të akuzurit Dardan Krivaça nuk vërtetohet se ndaj viktimës është ushtruar dhunë seksuale. Sa i përket pjesës liruar të ekzekimit për të akuzurin Arber Sediu, për të cilën prokuroria pretendon se ka ndihmuar të akuzurin Dardan Krivaça në kryen e veprës penale të dhunimit, edhe ky pretendim nuk qëndron sepse është i pambështetur në prova. Mes vepra penale të dhunimit nuk është vërtetuar dhe si e rëdoj, kur nuk ekziston vepra bazë e dhunimit, nuk mund të ekzistoj asë ndihma në kryin e kësoj vepre nga ana e Arber Sediu. Të gjitha detajet e tjera të arsyetimit të këti akgjykimit do të përfshihen në akgjykimin e përpiluar me shkrim. Kundër këti akgjykimit, palët kanë të drejtë ankesë në afatin prej 30 ditësh pasi të pranojnë nga një kopje me shkrim të këti akgjykimit. Po, pra kështë verdikti i këty gjykimi.